هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vëllezër të nderuar musliman, mas pari Allahun Azza wa Jalla falenderojm. Falë dhe ndihmë vetëm prej Allahut kërkojm. Salavatet, selamet, përshëndetjet e përzemërta i aqojna Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë muslimanëve që ndjekin rrugën e tij deri ditën e Kiametit. Vëllezër të nderuar musliman, kjo është ligjërata e parë që do ta fillojmë një serial të ri të ligjëratave, që do ta emërtojmë seriali i ligjëratave Tregime të vërteta. Këtë serial do ta bëjmë në shumë ligjërata që do të flasim rreth tregimeve të cilat kanë ardhur në Kur'an apo në hadithet e pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu vesselam apo kanë ardhur në librat e dietarëve, në librat e historisë dhe në librat që flasin dietarët për njerëzit që kanë kaluar para nesh. Dhe këto tregime kanë me qenë, inshallah, të gjitha të vërteta. Normal, mas pari, tregimet e Koranit janë gjitha të vërteta, se Allah Azza wa Jall në Koranin e madhërishëm ka thonë, "Wemen asdaqu min Allahi haditha", e a ka që flet dikush më drejt se Allah Azza wa Jall, normal që krejt tregime që kanë ardhur në Koran janë të vërteta. Allah Azza wa Jall në Koran i ka cek disa tregime që i ka fqef historia, si që është në fakt historia e Musës a.s. për shembul, që faraoni asaj kohë është shkryt historia e ti e gjitha, përveç Musa a.s. në ato vendet ku o konë, apo ku ka pas polemika me faraoni, nuk është i shkrytëm kërkund, në asë një vend në historinë e tyre të vjetër. Për këtë arsio, Allah azze gjelë që që uqesin pa dëvërtetën njerëzve që njerëzit tiran i fqehin të vërtetat, e ka shujt historinë e Musës a.s. në Kur'an. Gjithashtu normal edhe historia apo raste që ka ndodhë që i tregon për nga mirë janë Muhammedi a.s. janë të vërtet, edhe ato raste që i tregojnë dietarët, historiant, islam, musliman të drejt, që nuk kanë rajt, ato normal që janë historia apo tregime të vërteta. Ne pse i tregojmë këto tregime? Këto tregime i tregojmë se për të marrë mësim, për të eduku, për të po se si ato popuj kanë të i kalu vështirësi, për të po se si ato popuj kanë jetu, për të marrë mësim ne për jetën tonë që të na duhet, për të përmisu imanin tonë, besimin tonë, për të përmisu gjendjen tonë, për të përmisu moralin tonë, e kështu me radhë. Edhe në fakt, Allah Azza wa Jall në Kur'an, tregimet i ka prunë për këtë arsye, sepse vëllezër të nderuar, më herët tek arabët nuk është kohë e njohur te ta, domethënë me fol me tregime, nëpërmjet tregimeve, por Allahu Azza wa Jall kur e ka përdorur këtë lloj mënyre të folmes në Kur'an dhe kur i jo drejtu njerëzve, edhe në aq mënyrë të mprehtë dhe në aq mënyrë të mirë ka fol Allahu Azza wa Jall dhe sa drejt dhe sa pastër dhe sa mirë ka fol, që i ka mahnit edhe njerëzit të cilët janë konë matë aftë në qështjen e gjuhës, në qështjen e letërsis tek arabët. Edhe Allah Azza wa Jall për këtë arsye ju ka lip që njerëzit të binë një Kur'an si kur ki nuk kanë mundët që të binë. Sepse arabët për para, kur kanë desh mu shprej, kanë shprej në përmjet vjershës, edhe në këtë në qështjen e vjershës kanë qenë matë përparumit, dhe me thonë në botë, në atë kohë. Edhe gjithashtu kanë folë kështu, mirë po në përmjet tregimeve shumë pak edhe rallë kanë përdorë. Dhe Allah Azza wa Jall ka përdorë shumë këtë në Kur'an, sa që i prafërsisht një e treta e Kur'anit është me mbushur me tregime. Allah Azza wa Jall ka thonë në surën Yusuf, në jetin e tretë ka thonë, "Nahnu në kusu alejke ahsan el kasasi bima au hajna i lejke ha dhe el Kur'an." Ne ti o Muhammed që ti tregojmë tregimet më të mira, tregimet më të vërteta, nga ajo që ne ta kina shpall ti këtë Kur'an o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu në vazhdim apo më poshtë në surën Yusuf Allah azza wa jall thot: "Laqad kana fi
Kasasihim ibratun li ulil elbab. Allah Azza wa Jall thot, në tregimet e tyre ka pas ibret, ka pas mësim, ka pas këshillim për ato të cilët janë posedues të mendjes. Në me thonë, në Allahut Azza wa Jall në ka treguë tregimet në Kur'an që të mbushna me mend, që të kujtofna, që të mendofna, që të meditojmë dhe të marim mësim për këtyre tregimeve. Ne në vazhdim të këtyre ligjëratave do të flasim për tri lloj tregimesh. Lloji i parë do të jenë për pejgamber apo për të dërguar, siç janë, domethënë, kena me fol për disa pejgamber, për pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, disa pjesë të jetës së tij dhe se si ato kanë përjetuar me pejgambert e tyre. Gjithashtu kena me fol për popull dhe për grupe njerëzish që janë cek në Kur'an apo në për hadithet e vërteta, sikur që janë populli apo banorët e shpellës, sikur që janë poseduesit e elefantit, sikur që janë poseduesit e hendeqeve, edhe kështu me radhë. Dhe lloji i tretë i tregimeve që kena me fol, është disa pjesë të jetës pejgamberit ton sallallahu alajhi wasallam, sikur që është rasti i tregimit të Isras dhe Mirajit. Në këto tregime që do t'i tregojmë apo do t'i kallëzojmë, ka shumë mësime dhe shumë dobi dhe shpresojmë që t'ju bëjnë dobi juve edhe neve. Popujt të cilët kanë kaluar para nesh, ndash ato para pejgamberit ton, ndash pas pejgamberit ton Muhamedit sallallahu alajhi wasallam deri në ditët e sodit, kanë përjetuar dhe kanë pa shumë sende, kanë përjetuar shumë vështirësira, kanë pa dënime që Allah Azza wa Jalla i ka zbrit ndaj ndonjënit prej popull, kanë pa lehtësime të cilat Allah ja ka zbrit ndaj një populli. Pejgamberi jon alayhi salatu wasalam ka pa çka s'ka pa në jetën e tij dhe dietort, ulemat, njerëzit e devotshëm, njerëzit e sinqert, njerëzit e mirë kanë përjetuar raste të ndryshme dhe nga më të ndryshmet dhe historia e të parëve ton nga njerëz të mirë dhe nga njerëz të devotshëm është e përplot e mbushur me tregime të vërteta, me tregime interesante dhe të mira, me tregime që kanë në to dobi dhe kanë në to mirësi dhe kanë në to shumë mësime. Dhe shpresojnë Allahun Azza wa Jall që këto tregime t'i bëjnë dobi njerëzve dhe lusë Allahun Azza wa Jall që këto tregime t'i bëjnë dobi gjithë njerëzve, gjithë atyre të cilët i ndëgjojnë këto ligjërata. E kulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allahu